Nderuar kryesuese, të nderuar deputet, dëshiroj t'ia përkushtoj fjalimin tëm disa çështjeve në lidhje me veriun dhe zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik e mundësitë e barabarta, por paraprakisht duhet të bëj një sqarim në lidhje me kontratat e negociuara. Ju e dini që ka kohë që diskutohet në lidhje me kontratat e negociuara. Dhe është kriju bindja në dy vitet e fundit që të gjitha i kanë nënshkruar qeveria. Më specifikisht edhe sot këtu tha që i kanë nënshkruar qeveria, Albin Kurti. Une edhe njëherë nga viti 2008 deri në vitin 2024 i kam marrë të gjitha kontratat që i kanë nënshkruar të gjitha ministrit si organizata buxhetore. Dhe më lejoni t'ju informoj që kështu qëndron. Për nga numri i kontratave, po ju shpjegoj edhe vlerën tash. Pra, në vitin 2023 ministrit i kanë nënshkruar 59 kontrata. Në vitin 2018 i kanë nënshkruar 136 kontrata. Në vitin 2015 155. Në vitin 2014, 179, në vitin 2013, 203, ndërsa rekordi ka qenë në vitin 2010 me 206 kontrata. Por na po flasëm për vitin 2023, është ullur për 3 fish numëri kontratave që i kanë nënshkruar ministrit specifikisht si organizata buxhetore. Edhe kjo propagandë ka kalu gjatë kohë, mjeresht nuk ka pas një përgjigje adekuat. Por shpesoj që kjo e sqaron. Pastaj propaganda e bën edhe një pyetje të radhës, thotë, "Jo po vlera sa ka qenë." Dhe unë po ja u tregoj edhe vlerën se kum ti çfarë pyetje shka. Po ju shpjegoj. Në vitin 2024 deri më tani janë nënshkruar 19 milion euro kontrata nga ministrit. Por a dini ku ka qenë rekordi? Në vitin 2019 ministrit i kanë nënshkruar 42 milion euro kontrata të negociuara. Në vitin 2018, 46 milion euro, në vitin 2016, 35 milion euro, në ndërkohë që rekordi ka qenë vitin 2019 me 46 milion euro. Po flasëm për 4 fish më pak kontrata në vlerë që i kanë nënshkruar qeveria dhe ministri, pa i përfshirë organizatat tjera buxhetore. Pra mesazhi është këtu. Unë i falimderoj deputetët që kanë ngritë këtë çështje. Në fakt ne e kanë qelë synin me gjesht. Është shumë është me rëndësi që edhe qeveria dhe ministri ta bojnë komunikimin adekuat për këto çështje dhe të mos tolerohet kjo propagandë që ka vazhdu me vitë. E dyta, çështja e kontratave një burimore në dy vitit e fundit është përgjysmuar, krazuar me vitet para prake. Por duke i deshifruar të dhënat, a dini ku po nënshkruan kontratat një burimore? Komunat, në çdo cikël zgjedhor, komunat e kanë gjetë si mekanizëm, ja ku i kam të dhënat. Dhe unë e falimderoj publikisht deputetin Bajrami, se na ka nimu, në fakt duke na akuzu, na ka detyru për t'i zhvoshur këto të dhënat. Pra komunat e kanë përdorur çdo cikël zgjedhor, për t'i shpërblyer klientelen e tyre. Ja këto janë numri i kontratave të komunave. Pra janë komunat. Të gjithë aktivistët e shoqërisë civile ju falimderoj për përkushtimin, po duhet problemin me trajtu duke e po ku ekziston. Problemi ekziston si shprehi tek komunat. Nuk ekziston tek ministrit. Duhet vështron ndërmarrjet publike, institucionet e pavarura dhe ndërmarrjet publike lokale për ta trajtuar këtë fenomen. Unë e pajtohem, kontratat një burimore nuk duhet inkurajuar dhe mund vje mirë që qeveria e ka adresu këtë prioritet. Tjetra, me qenë se zonja Kosari nuk është këtu prezent, e kam për detyrë ta bëj një sqarim në lidhje me kontratat në Ministrinë e Tregtisë. Besoni i kumë marri, kumë nëmru të gjitha kontratat që ju nëshrua dhe në Ministrinë e Tregtisë. Prej vitit 2008, një burimore. Të gjitha të dhënat mi ka dërgu KRPP-ja, Komisioni Regulativi i Prokurimit Publik. Të gjitha ta që kanë dyshim, i ftoj të më shkruaj në e-mailin tim dhe ja u japi databazër, po në ndërkohë i bëj publik, thirrje publike KRPP-s që ti publikoj atë.
sa do duhet të jenë të qasshme për të gjithë. Por, a dini që ka ndodhë, në fakt shprehia e kontratave njëburimore në Ministri të Tregtisë, çdo vit tjetër, përpos vitit 2013 dhe vitit 2018, ka qenë një ose dy kontrata. Vetëm vitit 2013, deri në vitin 2018, janë nënshkruar 6 deri në 19 kontrata njëburimore. Ju e dini kush ka qeverisur në atë kohë, dhe me gjasë, deputetja Bajrami këtu ka dalë në seancë dhe është përkushtuar që unë nuk kam nënshkruar, sepse nëse kërkon diçka, do ishte hipokrizi nëse ke bo vetë. Dhe unë për ju demonstroj që praktika e kontratave njëburimore në Ministri Tregtisë ka filluar me orden e deputetës Bajrami si ministre. E dyta, to janë fakte të verifikueshme dhe do t'i publikoj. Tjetra, me qenë se Mimoza Kusari nuk është këtu, nuk është kontestuese që Ministria Tregtisë ka nënshkru kontrata me procedur të hapur për rezerva shtetërore të grurit. Viti 2012 ka qenë me procedur të hapur si pas KRPP-s. Është respektu procedura. Kur nuk është respektuar procedura dhe është nënshkruar kontrat një burimore, ka qenë me datën 1 mars 2016, kur Ministria u dhequr nga deputetja Bajrami ka nënshkru kontrat të drejt për drejt, një burimore, apo të kafeve, si që thojnë, me kompanin Universal Food. Në regull, kështu e kam të dhënën nga KRPP-ja, edhe numrin e kontratës. Tani, edhe unë nënshkru kjo kontratë, në regull është, po kur Mimoza Kusari ja ka dorëzu 4500 tonë, kur deputetja Bajrami ja ka dorëzu i ndriçshaljes, nuk ja ka dorëzu të gjitha. Këtu është çështja. 2500 tonë kanë mungu, 529.000 euro jo na vullu. Une nuk e them që është përgjegjësia drejt për drejt e deputetes Bajram. Une e them që ka qenë praktik avullimi i rezervave shtetërore të grurit. Dhe është evidente që kjo është problem në Ministrinë të Tregtisë. Dhe në rastet e tjera, është mirë që të kalibrohen që kritika tjetë parimore dhe e mbështetur në fakte. Kaq, çdo që dën ta konfirmoj, i kanë të dhënat në KRPP dhe këto të dhëna bruto i kanë pranuar nga KRPP. A shkojmë të tjetra. Si që dini, në ditët e fundit, rajoni Mitrovicës ka qenë subjekt i një sulmi terroristë. Në Iber Lepec. Ka 4 vite përdojse që jam në këtë kuvend. Dhe du t'ju informoj ca mostra se si e kom vështru në situatë. Dhe ku mendoj që një si shëqëri duhet bëmi bashkë. Fillim e shtë është fillu me barikata. Ka qenë modeli krat i krajinës. Serbia ka adoptu modelin e barikata. Ka dështu me barikata. Kur ka dështu me barikada, e ka adoptu modelin e krimes për mes njerëzve të gjelbërt, sulmi në Bojnsk, ka dështuar edhe aty. Dhe në fund e ka kopjuar bruto strategjinë e Rusis në Ukrajinë për t'i goditur asetet vital, infrastrukturë kritike. Dhe të tri rastet ka dështuar, por ky rast i fundit tregon që Serbia na ka goditur në bel të hol. Infrastruktura kritike ishte ndoshta sulmi më i të mërshëm që mund t'i këtë ndodhur Kosovës. Potencialisht atë ditë, i gjithë kapaciteti prodhimit e energjisë në KEK, i gjithë kapaciteti ujitjes së tokave, i gjithë kapaciteti i ngrohjes së komunës së Prishtinës, i gjithë kapaciteti i ujit të pijes nga Mitrovica deri në Prishtinë ishte në rrezik. Ishte i dizajnuar për na qitë në dy gojtë si shoqëri. Dhe këtu kërkohet më shumë vëmendje në vazhde. Unë i dënoj fuqishëm deklaratat që tentojnë të hedhin syve gjashëm si që bënd të Putini në Ukrajin. Dy ditë para intervenimit dhe Ukrajin, kishte zëra dhe në Ukrajin nga propaganda ruse se ndoshta Zelenski ishte kreator i gjitha këtyre skandale. Dhe shumë Ukrajina su zunë pa pritur, i nëzoni Rusia gafel,
dhe ne duhet na bëj bashk ky fakt. Nuk mundet edhe një herë. Bondat e klanit të Zemunit, më falë të Novi Sadit, më në zoneve Gafil. Këtu e kam edhe një mesazh. Novi Sadi, të gjitha rrugët e bondave të qojnë në Novi Sad. Para ca mujve, Novi Sadi ka qenë subjekti protestave. Njerës në Novi Sad jënë po protestojnë për demokraci. Kundër një regjimi shtyps të Vučićit. Në Gjeorgji po demonstrohet kundër një regjimi shtyps të një oligarku të financuar nga Rusia. Ukraina është në atak. Moldavia është poshtë në atak. Të gjitha vendet që po aspirojnë ka demokracia, si pas Freedom House, jënë në atak, si që është edhe Kosova, një nga këto tri vendet. Dhe mbi gjitha, me gjithë dalimet në ngjyrime politike, ne në bashkon ideali për një Kosovë të lirë demokratike dhe ku ka shanset barabarta për zhvillim të qëndrushëm. Besoj që për këtë pajtohemi. Serbia vazhdon të jetë armik i tmerrshëm i Kosovës dhe ne duhet ta trajtojmë të tillë. Nuk do të pushoj së sulmuari Kosovën. Dhe në Mitrovicë, kjo është më evident. Në gjithë këtë situatë, dje ishte një dje dhe par dje, më ka bërë përshtypje pozitive, reagimi i shpejt i ujësjellësve rajonal, për t'i ofruar ujë të gjithë qytetarëve padale. Aty në lagjën e bëshnjakve, ishte një kamion që pu i ofronte ujë dhe aty kishte sërb, bosnjak dhe shqiptar, dhe mendoj ajo që neve na dallon si shoqëri është aftësia për t'i trajtuar të gjithë barabartë. Dhe kjo është e veçanta e Kosovës. Ajo që unë duhet të... I ndëruar të lutem e përfundon se veçet, i kom dhënë edhe kushtis. Po, edhe një minut. Ajo që unë duhet në vizoj, është tek çështjet e infrastrukturës kritike. Më besoni këtu e kemi ngrit një çështje si deputet edhe në komision, është sa i përket rrjetit të shpërndarjes së internet. Kompania Artmotion, bazën e ka në Novi Sad. Këtë duhet ta din. Dë, tek Milli dhe Gruri, MC Losi, bazën e ka tek firma Granola. Pronari është Esat Bojku, djali halës e Shkëlqim Devolli, i cili është i bazum në Novi Sad. E treta, energjia. Më besoni, merë një kontratat e kostit. Ka emrat ndryshëm të pronarve, na i Lorek Fejzullahu, na i Vlera Devolli, po të gjithë janë firmat të Devollve të lidhur mu në këtë adresë. Katër, eksportët. Është e rëndësishme që rritë eksportët. Të rëdhët sekunda të lutëm, duhet të përfundosh. Kështë të e përfundu. Dhe gjënë edhe me 28 korek, ka dalë një vendim i Departamentit të Tregtisë të Shtetit Bashkuat Amerikës, ku nënvizohet që kompania Ventius International në bashkëpunim me një kompani kineze dhe u dhequr nga një sërbi Novi Sadit, ka abuzu me tregun Amerikanë. Dhe është ndalu eksporti me margjin të lartë dampingu. Këtë duhet të adini. Asku nuk e kumë po këtë si informacion. Paramendojet...